Ndalemi tashmë tek një histori që na ka ngacmuar për ta bërë temë diskutimin Shqipëria Live. Kadri Haxhi prej vitesh jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është baba i dy fëmijëve, por përpara 11 muajsh ai humb bashkëshorten e tij për shkak të kancerit, një sëmundje të rëndë. Pas vdekjes së saj në shtëpi nisi që të shihte gjëra jo normale. Lëvizin objekte dhe kur flinte ndjente diçka që e prekte në fytyrë dhe e përkëdhelte. Gjithashtu ai pretendon se ka parë siluetën e bashkëshortes duke lëvizur në dhomën ku ai flinte. Sipas tij, kjo ka ndodhur për 6 muaj rresht. Ne përpara publicitetit ngritëm një pyetje: a ka jetë pas vdekjes? Për shumë duket absurde, po për ta kuptuar më shumë duam që ta flasim me zotrin Kadri Haxhi, që e kemi në këtë moment në lidhje Skype. Përshëndetje zoti Haxhi, përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Dua që të prezantoj dhe të ftuarit e tjerë për ta bërë diskutimin më pas. Kemi Nadir Murrën, studiuesin, përshëndetje, në lidhje Skype nga Italia. Zoti Murra, mirë se vini. Ndërkohë kemi doktoreshën, profesoreshën Fleura Shkëmbi, psikologe, përshëndetje, mirë se vini. Fleura, kënaqësi. Përshëndetje. Edhe për mua gjithmonë. Zoti Haxhi, e nisim pak bashk. Ndoshta për ata që janë duke na ndjekur dhe nuk e kuptojnë rrëfimin tuaj. Ju përpara 11 muajsh keni humbur bashkëshorten tuaj apo jo? Po. Na thoni pak për këtë eksperiencën dhe për këto sinjalet që ju i keni komentuar. Ditën e vdekjes, ishte ulur në karrocë, në karrocën e vet. Dhe aty me një bërtiti në emrin e vajzës, shpejt më çon tek krevati. Më çon tek krevati. Bërtiti më çon tek krevati, edhe sa çoj tek krevati, ajo mbaroi. Ndroi jetë. Mbaroi. Ndroi jetë. Më mbrapa pastaj, mbas varimit, normalisht, i hoqëm edhe plashkat nga shpia që kishte. Ropat e vetë ato i nxorëm për jashtë. Kur mbas dy ditësh, ajo paraqit. Unë ndoshta isha gjysmi për gjumur, por e pash mirë që më ngriti i lartë fustanin, një fustan. Si duket, pse e ngriti lartë fustanin? Ndoshta protestë e saj, pse më ke nxjerrë rrobat jashtë? Jo. Pra, pas dy ditësh që bashkëshortja juaj u nda nga jeta, ju keni parë siluetën e saj duke ngritur një fustan. Siluetën e saj. Po. Po, i në saj se vetëm dhe duart që mbante fustanin lartë. Zoti Kadri, mund t'ju pyes? Më falni, kujt ja dhatë rrobat e saj? Rrobat e bashkëshortes tuaj të ndjerë? I falët apo i dhuruat? I kemi falur një pjesë i kemi nxjerrë jashtë, në gardhish, në jashtë, një pjesë. Pra i keni hedhur, le të themi. Po. E kuptoj. Vazhdoni rrëfimin. Më mbas, natën tjetër, unë kam parë që ajo erdi përsëri dhe komplet silueta e varit të saj në shtëpi, në dhomë ku flevi unë. Më paraqit aty, komplet silueta. Ishte mbrëmje? Natë gjumë, ishte, më kuptohet, në ratë 2-3, 4 natës, kam fiksuar orën, po që kështu ishte, dhe komplet varit të saj. Edhe, do më fjallë sej, që unë nuk i ke nga kjo shpia, nuk e di si ta kuptoj këte. Po, mund t'ju pyes që për ta kuptuar dhe më qartë, ndjesë nëse ju bezdisim me këto fytje, por për ta kuptuar më qartë, ishit zgjuar apo ishte një ëndër? Kam qenë të fëj se gjysi për gjumur, se ato dit, ajo kur vinte me një fishkëllim, si hajër, ja bënte, edhe duke shia lartë në tavan, ia, jo figurë, po ia, kështu diçka e tillë. Po. Diçka e tillë që më bënte peshë dhe kuptoja, e dëgjoja, se isha në gjumë, edhe këtheja kokën. Prandaj e pasha të siluetën e varit. Erdhë tjetër për përsëri kështu, duket që erdhi, shikonte në drejtim të dhomës së vetë. Se unë të ashtë i kalova nga dhoma që isha me dhe i kalova në dhomë tjetër për të fjetër. Pra ndruat dhomë vetëm për këta arsye? Pa, ndruat dhomë se më shkonte me atjes, ndruat edhe krevatin, kuptohet. Edhe kalova në dhomën tjetër dhe aty
Ajo pastaj ditët e tjera vinte dhe më përgdhelte kokën, më kapte fytyrë, trupin. Kishte raste më shtynte nga mezi se mos bia, sepse ishte krevat tek dhe natyrisht natëm gjom. Flisnit për ta kuptuar, përveç se e ndjenit, flisnit me të, komunikonit? Jo, nuk komunikoj më dot. Unë i bëra një 2-3 herë zë, po nuk mora përgjigje. Kur thoni më shtyu dhe më prekte, çfarë ndjesie bëhet fjalë? Ju çfarë ndjesie? Domethënë një forcë që ju shtyn? Një forcë që më shtyu nga mezi, që mos bijem, mos rrezohesh, domethënë. Dhe ndjet edhe përkëdhelje. E ndjeva edhe përkëdheljen ke flokët, ke trupi erë pasere. Kjo dhe vazhdoj edhe në fund, në erë të tjera, përfundon të këto dhe në vizit me mua dhe rinë të ke kam të mija. Rëqëndron të këmbë tuaja? Qëndron të ke kam të mija. Dhe qëfar thoshte, ose qëfar veprime shbënte, apo thishë qëndron të aty si siluet? Vetëm qëndron të, asin gjithë tjetër. Edhe i këtë pasë, unë fria gjumë, naturisht situata e tjetë për mua nuk ishte e mirë, se kuptohet që tjetë të bëshme një të dekorë. E fundit pasaj, urdo. Po, jo, thueni dhe të fundit. E fundit ishte që ajo, në basë 6 muajsh, mu paracit, në anë që isham si zok, plumbi. Më shikonte, se unë ndia vaka zhurma, më shikonte dhe unë për shikoja, po, jo me sy të plot. I saj kësha mbyllur se thash, ti zgjazdore njerë, thash, për lare, thash. Edhe qëndroj, se qëndroj, iku pasaj. Kjo është e fundit. Pasaj, skama, nuk më shfaqë më. Ju, atër, në këtoj 6 muaj, nuk ju është shfaqër më pas, në këtoj 6 muaj, keni komunikuar me njeri, keni folur, ja keni treguar, apo e keni mbajtur vetëm e vetën tuaj? Ja komunikuar vazhdimisht të djalit edhe vajzës që kam të. Qëfar thonë? Fata nuk i besoni. Nuk i besoni. Nuk i besoni. Nuk i besoni. Se mirë që të lektu të shtek, se në diri e dikë të po, vetëm kur unë i ka një javë shkovat jetoja ke vajza, kështë në shpenzon tjetër të New Yorkut, atje ajo nuk mu paracit më. Dhe në bas tre ditësh, djali kështë parë ndër në në vend. E i thotë, ku është babi, thotë, për e kërkoj, thotë, sve gjej, thotë, ku është? Edhe këj i tërgon pasaj që ka shkovar ke vajza. Edhe në bas, atyre dite pasaj erdi dhe ati ke vajza. Erdi dhe pasasaj pra erdi të kështëpia e vajzës. Ju shfaqa të juve. Edhe kështë, po erdi ati, po të veprime, përgdhelje dhe rinë të kekemë dhe ikte. Pra, fëmijët nuk ju besuan, por përveç kësaj ëndre që pa djali. Pastaj ata besuar dhe që ka. Pse besuan pastaj? Qëfar ndodhi? Pastaj beson sepse e kërkoj i doli në ëndrë djali. A, pas kësa e ëndrë që pa djali. Kur unë kisha mikur nga shpje e djali, po, në asjaruat, po. Jo, deshat ju pysë, a patin do një moment tjetër që ata pan diçka apo ndjen diçka përveç kësa e ëndrë të djalit? Pra që të kenë kaluar dhe ata eksperiencën të uaj. Të njashme ose të njashme? Jo, asë një, nuk bile ata që të dëshin, pëse së ta delneve, pëse delve dhe ty. Edhe në pjestar të sa jemi. Pa tjetër. Prandaj që ishte diçka që... Dakord, ju nuk ndoqët asë një rrugë, pra të gjitha ato të cilat mund t'jen komunikimi me dikë për shumbull që mund t'ket t'ju japë një informacion për botën e përtejme, apo të bënit një hapë, si që mund t'jen... Ose një këshillim me psikolog? Marja e robave për sëri në shtëpi, ju nuk bët asë një gjithë të tjilë, pse me ndoni që pas 6 muajve thjeshtu largua? Unë mendoj se ndoshta bizetova me një doktor, fetar, që meret me fejnë e mëslimanizmit. A i tha që këto shfaqen, tha, 3 deri në 6 muaj. Shpirtrat. Pasta i tha, shpirtrat. Pasta s'ke gjitha, ma tha, 3 deri 6 muaj. Edhe vërtet i doli, e fundit ishte ajo që u paraqit si zok, dhe më shikon të mua, e fundit. Zoti Kadri, po ju vetë, i jepni do të një shpjegim, përse është faqur si pas mendimit tuaj shpirti i zonjës tuaj të ndjerë, pra ish bashkëshortes? Pse ka qëndruar ato 6 muaj me ju? Besoj, keni pytur vetën, keni një shpjegim.
Nuk e di çfarë të them. Nuk di se çfarë vend, nuk jap dot shpjegim. Mendoni që i... është është diçka a mendje që unë edhe unë vetë kam qenë partizan që nuk i besoj këtyre gjërave, kur në kurs. Absolutisht. Por nuk keni besuar. Ky realitet, ha? Nuk keni besuar. Nuk kam besuar. Nuk kam besuar. Dhe kjo ma përbysi absolutisht që ka jetë të përtejshme. Po bashkëshortja juaj ka pas besuar? Shpirti. Pa ka shumë, ajo ka qenë mësuse, arsimtare, dhe ajo besonë, se dhe unë aty kam qenë, arsimtar kam qenë. Edhe pa ka shumë besonë dhe po edhe gjusë manke, jo. Qartë. Sa gjera i diskutonim, nuk kishte në një besim të plotë. Ka patur ndo një gjë që e keni lidhur me komunikimin për para vdekje sësaj, pra ndoshta biseda që sot mund të bëni një lidhje, dhe di, diskutimet që ju keni patur me njëri tjetërin, ndoshta edhe ndo një amanet i saj, ndo një koment? Jo, absolutisht nuk kam as koment. Asgjë. As amanete. Atë thashim që ajo vdiqë interesant, e paralemroj, e kuptoj vdekjen. E kuptoj. Por rinte normalisht ullur në karosën e vetë, në guzhin, pasi hengri, piu i lachet në mëngjes, edhe aty kuptoj, shpet mimoza i ta me qotat e krevati, au, që shkjo lëgjens, e qoj vajzat e krevati, më thiri mua, sa e qoj të krevati, ajo zvet maroj. Ti u pyes dhe diçka tjetër, Zoti Kadri, po në ditët, pra, ndjera bashkëshortja juaj ishte e vedishme që nuk ishte shpëtim, besoj, edhe dinte që një ditë do ndronte jetë për shkak të smundjes. E kishit bërë diskutim? Besoj. Po. E kuptoj. E kërkonte vdekjen. E kërkonte sepse vuante. Vuante shumë. E kuptoj. Ndjes që po ju bëj pak pyetjet vështira dhe e kuptoj që është e rëndë për ju, por thjesht për të kuptuar disa gjëra, sepse historia juaj është e përtej të zakonshme, dhe ato ditët përpara se të ndronte jetë. Zakonisht ndodh që kur njerëzit e dinë që janë duke ndruar jetë apo janë drejt vdekjes, lënë si shta Flori ndonjë amanet, bëjnë ndonjë kërkesë, për shembull do doja të më bëje varrimin kështu, a kishit biseduar për shembull kuj do t'ja kishte bërë ndonjë kërkesë ajo për veshjet e saj, për shembull ju tha ndonjëherë për rrobat e saj, për dhomën e saj, çfarë do të bënit ju për këto gjëra pasi të ndronte ajo jetë? Jo, nuk na tha vetëm një diçka është tillë. Një diçka është tillë që për shembull 2 muaj, 2 muaj, 3 muaj para, ajo kërkonte me insistim se këtu në Amerikë është vendi toka blihet. Po. Toka blihet. Po. Edhe djali e kështë bler me kodë tokën. Ku ajo do të prehej, dhe më thënë. Po, më qoni ke vendi, ta ku janë varizat, ta. Edhe e qom e pëlqev shumë. O, tha, këtu që nga sinë parajs, ta, që nga vendi bukur, ta. Edhe pas 2-3 muaj, dhe më thënë, para se të vdiste. Pra vajti dhe pa vëndin ku ajo do të prehej? Ku do të prehesh, e pa vëndin. Edhe duket ishte e kënaqër me vëndin shumë. E pëlqeu. Zoti Kadri, dhe një gjë tjetër. Ndjes që u pyes për këtë pjesë, po për të gjitha ta që janë absolutisht skeptik në maksimum të kësaj bisede. Ju vetë, keni ndonjë kur, ndonjë ilaç që e merrni, ndonjë qetësues, ndonjë sëmundje për cilën kuroheni vazhdimisht? Tension, diabet. Pra asnjë gjë që është jashtë rutinës tuaj. Dhe nuk kam pasur raste të tilla që të shikoja. Unë më kam vdekur nëna, babai, motra, vllai, dhe nuk kam pasur shfaqje të tilla. Ka parë në ëndra zakonisht, si shikojnë ëndrat, po jo në këtë forma. Qartë. Po ndonjëherë jeni përpjekur që nëse ju kur i keni qenë për shkakun në shtëpinë e vajzës tuaj, jeni përpjekur t'ja tregoni asaj, t'i thoni për një situatë që e kam këtu, nuk e di a e shikon, për t'i bërë dhe ata të besojnë ty? Jo, nuk kam pasur.
ditën jo, nuk kam pasur. Natën gjumë, kur ishim në natën në tepën. Oke, dakord, dakord. Ndjes për gjitha pyetjet, po për ta bërë më të kuptueshme, për këdo kënë ndjek. Nuk e di, do doja ta nisja me Fleurën si fillim. Fleura, si të duket e gjithë kjo bised? Po, është pak bised e vështirë, por unë ndoj që me shumë vëmëndje dhe më pëlqeu reagimi nga të dyja palët. Edhe zotris, edhe ju aja si gazetar, sepse bët pyetje shumë delikate, por në përmjet përgjigjeve, në përmjet pyetjes tuaj dhe përgjigjeve, morëm unë dhe gjithë të tjerët morëm informacionin e duhur. Personi ka qenë në 6 muajt e parë, që ka qenë në procesin e zis dhe normalisht që ka qenë shumë i lidhur me emocionalisht, me ndërisht me bashkëshorten. Tani, në anën pjesën shkencore, kjo nuk është e vërtetuar akoma. Tani, mua më bëri përshtypje një moment nga pyetja që personit është se, Zoti Kadrit është se unë nuk isha në gjumë, por isha si gjysëm në gjumë, si gjysëm në zgjuar. Dhe në këtë moment, por si për gjumër. Dhe kjo është fix në atë moment që ne themi në light trans, pra në hipnozën e let, ku valët e trurit, pra nuk janë në nivelin beta, si që po flasim ne që jemi shumë alert në këtë moment, por ti, ajo, në atë moment, pjesa më racionale e trurit, ullet dhe ekziston kjo pjesë tjetër, pastaj mund të hysh akoma më thellë. Dhe komunikimin që ka bërë gjatë natës, ku prap valet e trurit janë akoma më thellë, kanë hyrë në gjendjen theta, dhe mund të ndodhin edhe mendime, apo mund të ndodhin edhe imazhe të tilla. Po flasim nga ana shkencore, apo pjesa e transit. Pak, më falë, nga pjesa spirituale... Okej, nëse mund të ndryj, jo, për ta kuptuar më mirë, se natyrisht... Ti e ekspertë në këtë fushë, por jo të gjitha janë shumë të kuptueshme. Çfarë ndodh me valët, dhe më dhënë, truri njeriu në këtë përgjumje, ku shkon, në sensin kë përjeton, kalon në një loj, nuk them bote, nuk e quaj dot botë, por në një loj... Gjëndjet... Jo bote. Po pra, nuk është fjale dur, por në një gjëndje si? Në gjëndje tjetër, që do të thot të dyja hemisferat e trurit, pra në momentin kër jemi bashk tani, funksionon pjesa analitike, dhe nuk lë pjesën tjetër që është intuita, që është perceptimi, ajo pjesë është me fjetur, por në momentin kër ne kalojmë akoma më thell, ullet kjo pjesa racionale, analitike, dhe ajo pjesë tjetër bëhet më përthitse. Po flasim për gjëndjet e transit. Me që jemi të këj moment dhe do kalujem direkt të pjesa spirituale, ndodh me këdo, apo ndodh vetëm me personin që ka patur këtë lidhjen e fort? Jo, në pjesën spirituale, tani po flasim që ky komunikim ekziston, ka njerëz të cilët pretendojnë po që nuk është, sërish nuk është vërtetuar shkencërisht, ka institute në Amerikë që po punohet me këtë pjesë dhe merren testohen njerëz të veçantë që kanë këtë lloj komunikimi dhe që komunikojnë me shpirtrat. Ka dhe njerëz të tjerë të cilët janë të diagnostikuar që kanë një lloj çrregullimi dhe pretendojnë që mund të komunikojnë me shpirtrat, po kjo gjëndahet në përmjet një takimi me një profesionist të shëndetit mendore. Por në këtë rast, ne po flasim për Zotin Kadri, që është i qartë në të gjitha ato që po thoshte, se ju i bët pyetje shumë të këndshme, por edhe zhbiriluse, dhe i nuk po tentonte të krijonte, po thoshte atë që kishte parë. Dhe mund të ndodhi që ta shikë, po. Mund të ndodhi që mund të ketë njërës të tilë të veçantë që e kanë këta aftësi. Se si, pastaj... Pra, ju thoni që Zoti Kadri është i veçantë. Pra, jo kushdo mund të kalojë këtë eksperiencë. Jo kushdo, nuk thash që... Atere, Zoti Kadri e kishte arriti këtë lloj komunikimi dhe nuk mundi që ta kishte për shembull dikush tjetër, se mund të dëshiron të supozojmë vajza apo djali të komunikim dhe vajza dhe do ta shikoj nënën për shembull apo dikush tjetër që lutet, sepse kemi pacient kur janë në këtë gjendje në grieving, duan që të takohen me njerëzit e tyre të që kanë kaluar në jetë tjetër. Në këtë rast ka ndodhur me Zotin Kadri, por kjo nuk do të thotë që Zoti Kadri
në atë veçantin që mund të shikoj dhe njerëz të tjerë. Kur flasim për këta njerëz të veçantë, janë njerëzit të cilët qartë. E kanë aftësinë për të hyrë dhe për të komunikuar qartë. Dhe këta për pjesë tjetër. U kuptua. Më kuptoni? U kuptova. Patjetër. Po. Duam që ta falenderojmë Zotin Kadri, me që jemi te ky moment, besoj që pati edhe një lloj komunikimi, dhe që ndau me ne sepse nuk është e lehtë, edhe faleminderit që e bët dhe publikisht Zoti Kadri. Dhe për mua, shumë e veçantë që ai ndau se ka njerëz të tjerë që mund ta krijojnë, do të jemi shumë të kujdesshëm, shumë të kujdesshëm për këtë pjesë, sepse nga ky emision mund të dalin dhe të thonë që un jam i veçantë, un kam këtë aftësi, un komunikojm, po ju lutem, kjo është për gjithë masën, sepse njeriu kur vuan, kur i ka një dhimbje shumë të madhe, do gjej dhe një mbrojtje, ose vet njerëzit hynë në një gjendje transi D'accord. Për mbrojtje dhe mundet që edhe të krijojnë siluetë. Ta përfshi pak edhe Nadirin. Nadir, si e ke parë historinë e Zotit Kadri? Ndërkohë nga ana tjetër, duhet besuar patjetër në këtë botën, nëse do ta quajmë kështu, apo si do ta komentonit ju? Është një botë, është një gjendje transi, është një gjendje hipnoze, është një imagjinat? Flori, unë të falenderoj në radhë të parë, falenderoj dhe Erionën, po në veçanti falenderoj Lucianën sepse të flasë për një argument të tilë, mendoj se është vetë sensi i jetës. Nuk do ta mund të shpjegojmë do të nesot, ne thjesht hedhim disa hipoteza pyetje, dhe pyetje që të marim ato pyetje tona, përgjigje tona ta falni, por është kaq e vështirë. Tani, unë dua të them se në këtë puntat do flasin shumë, do shkruajnë shumë edhe kam parasysh këtë, dhe pranova të flasë për këtë për një vetëm arsye, sepse unë jam thjesht një studiues dhe i këtyre fenomeneve dhe kam po thosha që kur kam filluar nga viti 2008 edhe sot kam me qindra njerëz që më kontaktojnë për ditë dhe unë i seleksionoj ata dal nga dal me shumë kujdes. Që ju kontaktojnë për ditë pikërisht se kanë këto situata jo të zakonshme. Për eksperienca të ngjashme pra. Eksperienca të ngjashme. Dhe Kadriu ishte i veçantë, me fjalë, dhe ai e kisha seleksionuar si veçantë sepse ne kërkojmë të përgjigje diku tjetër, sepse ne kur nuk japim një shpjegim racional çdo lloj evenimenti që ndodh në jetën tonë, mundohemi me fjalë që të japim atë shpjegim në mënyrë shkencore, por nuk ekziston shkenca, kalon te shkencës. Pse kalon te shkencës? Sepse siç thash, ne nuk mund ta zgjidhim dot sot pikrisht të sensin e jetës, pra ku kalon shpirti. Dhe çfarë destinacioni shkon shpirti ynë. Është shumë e vështirë kjo dhe nuk mund ta zgjidh dot ne. Megjithatë, çfarë kemi kuptuar ne sot? Po, nëse këtë nuk e zgjidhim dot, çfarë kemi kuptuar? Në fakt, e para një që duhet të kuptojmë, Flori, është shumë e rëndësishme, ne bota që na rrethon ne e perceptojmë vetëm 0.4%. Pra 99.6% ne nuk dim fare se për çfarë po flasim dhe çfarë është ajo atje tej. 0.4%. Po, është shkencore kjo, është shkencërisht. Dhe ne në këtë 4% ne jetojmë botën që na rrethon ashtu siç e njohim. Po në të vërtetë ne dhe vetë senset tona janë shumë të limituara. E kemi thënë disa herë që për shembull shikimi ynë nuk është ashtu siç thuhet, siç mendohet që ne shikojmë me ngjyra, ne shikojmë me ngjyra në bazë të gjeneve që kemi. Por informacionet që ne vim, ne nuk e dim nëse ato janë bardhëzi apo jo. Kjo është shkenca kuantike. Pra ne nuk e njohim fare botën e përtejme. Tani që mos e zgjatemi shumë në këtë, ka me mira njerëz, biles unë e kam po bëri biles një dokumentar tjetër këtu në Itali, që flet pikërisht për këto fenomene, sepse kam një listë të disa njerëzve që kur kanë kaluar në near death experience ose në momentin e vdekjes, pranë vdekjes, ata kanë patur këto vëgime dhe kurse pjesa tjetër kanë patur vëgime me disa njerëz ose disa shpirtra që kanë ikur dhe e kanë patur këtë perceptim, këtë ndjesi, si për tënë, qoftë live, po qoftë momentin e momentit rem, si thoshte edhe Mikesha janë fleura. Pra, ka disa momente që njeriu, po dhe jo të gjitha, ashtu si thoshte edhe profesoresha, që jo të gjithë mund t'i perceptojnë këto. Nuk dihet pse, disa i kanë këto dhe disa jo.
Po, po është shumë e rëndësishme që un kam njerëz për shembull, kam me dhjetra, po them vetëm një, që ai dinte një vend eksaktësisht se ku ishte, çfarë kishte atje brenda, si ishin njerëzit që jetonin aty, dhe po flasim për një fëmijë të paktën 10-11 vjeç, ku prindrit e tyre mbetën pa fjalë kur ai e detajoi në mënyrë perfekte vendin, njerëzit dhe si ishin ata fizikisht, fytyra, veshjet e tjera e tjera. Pra janë disa gjëra që ndodhin, po ne nuk e dim. Tani, le të ndalemi tek shpirti. Po. E para njërë që shpirti i duhet rreth 72 orë për të shkuputur nga trupi fizik. Dhe në atë moment, ai nuk e kupton se çfarë ka ndodhur. Sepse në atë moment, si kur shkëputet diçka dhe ai nuk e di që ka vdekur. Dhe fillon dhe endet në vendin ku ai jeton. Të paktën kjo përsa i përket pra, disa studimi alternativ. Okay, që për 72 orë, deri po, në momentin 3. E shkëputjes finale, mund të qëndroj aty pranë ku ai ka jetuar, ku ka patur trupin, etj. Sepse dhe nuk e kupton që ka ndruar jetë pra. Po, kemi një studim këtu të detajuar që po përgatisim për një dokumentar, është një grup studiuesish, miqtë mi, që këta me anë të disa makinerive me rezonanca dhe me këto frekuencat X, ata mund të kapin disa energji. Dhe energjit më të fokusuara janë pikrisht 90% thashë, shumë, fokusohen pikrisht aty ku shkëputet energjia, tek ai trup. Dhe është frekuencat e kësaj energjie janë eksakte me ato që ai kur ishte në jetë. Pra, mendojmë që duhet të jetë e njëjta frekuencë, pra e njëjta energji ose e njëjta shpirt, e njëjti shpirt. Ndalemi vetëm pak këtu. Po, ta bëjmë pak më të përmbledhur edhe pak më të thjeshtë, që ta kuptojë edhe publiku, se edhe ne kemi pyetje edhe nuk duam që t'ju ndërpresim gjatë. Megjithatë, mundem të prezantoj Sabije Dervishi Veseli, përshëndetje, mirë se vini. Në fakt, gjithashtu ju si shkrimtare keni shkruar në lidhje me çfarë keni parë, në lidhje me parashikimet, me faktin që shpirti vazhdon ende qëndron, edhe pas vdekjes qëndron aty mes njerëzve. Ju keni thënë se disa shpirtra nuk kanë mundësi të largohen nga toka dhe të vazhdojnë rrugën për shkak të vdekjes së papritur të njeriut ose çështjeve të papërfunduara. Të mbetura pezull, që quhen ndryshe. Çfarë doni të thoni me të mbetura pezull? Nuk e dina, gjon zonja Sabije? Jeni me ne? Kam përshtypjen. Okej, konfirmohet dhe njëherë lidhja me zonjën Sabije. Mund të ashtoj një diçka këtu, Florin, që se po, ashtoj diçka këtu, dhe. Sepse rreth 70% popullatës në Shqipëri, kanë një traditë që nuk dihet se nga vjen. Tradita është që nxiren këto teshat nga edhe krevati, nxiret jashtë, teshat nxiret jashtë e tjerë. Energjia, në të momentin që tham që është shkëputur në atë moment dhe nuk e kupton që ka vdekur, ajo do të rikthehet pikrisht në atë vend. Por në qoftë se ajo nuk gjen lidhjen, nuk gjen teshat, nuk gjen vendin, nuk gjen trupin, ajo kthehet atë me fjalë dhe endet gjithandej. Okej, Nadir, kam dhe një pyetje, po e dua të shpejtë përgjigjen. Na mirë kuptoj edhe ti për shkak të kohës. Absolutisht po. Përse pas 6 muajve, Zoti Kadri, se Fleura na e dha një shpjegim. Pra Fleura tha që ajo lidhja e fort ndodh zakonisht në 6 muajt e vdekjes e ndarjes nga jeta. Po, përse pas 6 muajve nuk e ka parë më fare bashkëshorten e tij? Sepse në qoftë se keni parë filmin, është një film amerikan me një nuk më vjen tani ajo aktoria, nuk më vjen tani, nejse. Nuk besoj që e ke për The Ghost, filmin e famshëm domethënë. Jo. Jo, është një që është një serial që tregon disa shpirtra që shkëputen nga trupi dhe ajo është e vetmja që i shef këta shpirtra. Edhe po jepet detajet kohët e fundit, është shumë i ri. E aty tregon me fjalë që hapet porta mbas 180 ditëve. E zëm sikur kjo është një teori, por nëse shkojmë me fjalë në misticizëm, edhe misticizmi thon të njëjtën gjë, që mbas 180 ditëve hapet porta, se çfarë porti tani nuk e dim. Ndoshta pse ky shpirti që është dhe kjo përputhet me 6 mujorin. Pra, domethënë, endet shpirti, le ta quajmë kështu, për këto 180 ditë, pra 6 muaj, dhe pastaj hapet porta për t'u larguar përfundimisht nga kjo botë. Dhe të them të fundit pastaj, që mendohet që në momentin ku shkon aty, pastrohet energjia, sepse mendohet që të gjitha ato që ne mësojmë gjatë jetës sonë, me fjalë kujtesa, është pikërisht në atë energji. Dhe ajo ripastrohet për të rikthyer edhe një herë tjetër në një tjetër trup. Qartë. Zonja Sabija,
Jeni me ne, se ne ju prezentuam, po pati vetëm një mos përputhje ndoshta për shkak të internetit. Na thoni pak, ju besoni që shpirti jonë udhëton nga një trup në një tjetër. Thot, por nuk është i vetëdijshëm për jetën e mëparshme. E besoni këtë? Përshëndetje. Përshëndetje. Pasi është një temë tepër është interesant, edhe unë dua të jap atë idenë time, originale, apo ma mirë me thamë për jetimet e mija. Për shembull, ringjallja e shpirtit në botë është në tri forma. Është në formë angeli, është në formë fantazme, dhe në formë të hijes së zezë, që këtu në Amerikë i thonë ghost, fantazmës, dhe në black shadow. Tani, kur shpirti i njeri, kur trupi i njeriut pushtohet nga këta tre energjit, trupi i njeriut ndryshon. Nëse një trupi i njeriut, për shembull, pushtohet, nuk mund të themi pushtohet, për shembull, kemi rast ku nga një angel, është mbrojtje, trupi i njeriut është në mbrojtjen e angelit. Okej, okay, ndalim vetëm pak këtu, te ky shpjegim që ju jepni, se po shoh fleurën që më duket si kur ka një mimik pak skeptike. Urdo, po, urdo. Më falni se une nuk u kyqa, një minut, nuk u kyqa unë pre fillimi edhe nuk... Jo, s'ka problem, nuk ka problem, po, me që nga ngacmuat me këto tre faza. Po, për të folur me fleurën. Po, urdo. Po, vetëm një lutem do thosha që kjo është pjesë për shumë që ne flasim për njerëzit të cilët nuk besojnë në Zotë, do e kemi parasysh, sepse ka njerëz të cilët besojnë në Zotë dhe këtë pjesë nuk e përshin absolutisht. Dhe do thosha dhe pjesën e që hynë apo e pushton trupin apo diçka tjetër, këto janë pak, më thënë, delikate dhe të frikshme për njerëzit dhe shumë delikate dhe frikshme për njerëzit, por në qoftë se do flisim për jetën e përtejme, është tjetër koncept, tjetër rrym, pra njerëzit që besojnë në Zot, mendojnë që trupi vdes, shpirti kalon dhe shkon në jetën e përtejme dhe ka jetë atje, kurse personat që mendojnë në rimishërim, që besojnë, më fani, që besojnë në rimishërim, atëherë mendojnë që shpirti rikthehet në një trup tjetër. Okej, vetëm kemi një lloj përplasje këtu në këtë, se duhet të respektojmë njerëzit. Vetëm se nuk e bëjmë dot edhe me shpjegime shumë teorike. Nëse është e mundur, do doja ta bënim pak më të thjesht me zonjën Sabie. Zonja Sabie, përveç pesë romaneve tuaja dhe krimtarisë tuaj të jashtëzakonshme, ju mos gabojmë keni patur një eksperiencë personale të ngjashme me atë që na rrëfeu pak më përpara zoti Kadri. Se mbase kur e tregoni dhe e thjeshtësoni kështu, është besoj më e kuptueshme edhe për ne edhe për publikun. Ju keni patur një komunikim me një person që kishte ndruar jetë, nëse mund ta quaj komunikim. Një eksperiencë. Mund na e rrëfeni këtë? Madje ne kemi qenë dhe në Shqipëri live kur ju na e keni thënë këtë rrëfim për generalin që ju kishte treguar se ku ishte fshehur trupi i tij. Pikërisht. Pra ku ja kishin varrosur eshtrat? Po, me kënaqësi. Për shembull, në moshën të re 17 vjeçare u zhyta tepër në ëndra, por nuk e kuptoja. Kur pa pritmas një shpirt i ringjallë, më shfaq në ëndër dhe nuk dua ti tepër tash më thjesht, dhe ai më tregoi se kush ishte. Qartë. Dhe ju tregoi se ku ishin eshtrat e tij. Po. Dhe shpirti tani unë u bëna kurrështare të di më tepër, të dëpërtoj më thellë në botën e përtejme. Me eksperiencën ti, Qartë, me gjithë të gjëndjen tuaj, pra me këtë komunikim kaq të fortë që patët, por me që më ngacmoj fleura, se është interesante, të gjithë ata që janë duke në ndjekur mund të shojnë rëfimin me zonjën Sabie që ne kemi patur këtu në Shqipëria live, ka qenë një histori që nga ka ngacmuar shumë. Me gjithë ata, shkojmë pak të fleura. Fleura, ne arrim dot, unë dhe Eriona, arrim dot që kalojmë në këtë gjëndje transi, pra në këtë gjëndje, në këtë botën, ku ne mund të shohim...
Më ngacmove shumë thellësisht në këtë pjesë. Po, tani, ti shpjegimin do na japësh shumë sipërfaqësisht. Shumë të thjeshtë. Shumë të thjeshtë. Sa më të kuptueshëm, ju lutem. Shumë të thjeshtë. Atëherë, unë do thosha që nëse ju vini tek mua, dhe këtu dallohet pjesa formale dhe informale, dhe unë ju vendos në një gjendje të thellë hipnotike, mund të bëjmë kalime, për shembull ku doni të shkoni dhe me kë doni të flisni. Mundet që të arrim që të flasim, mundet që mund mos të arrim. Për shembull, nëpërmjet hipnozës ne kemi terapinë e jetëve të shkuara që ti kupton se çfarë ke qenë ti në jetët e shkuara, pra ti lidhesh me pjesën e shpirtit tënd që ka qenë qindra mira vjet. Pra nëse futem në këtë seancë, po thua, pra, unë mund të hysh, mund të komunikoj me një shpirt timin, pra me shpirtin tim që ka qenë, le të themi, një jetë tjetër, dikush tjetër. Të zbuloj se çfarë kam qenë në jetë të tjera. Në hipnozën mund të hysh nëpërmjet meditimit, mund të hysh edhe nëpërmjet eksperiencave që janë të ndryshme dhe pjesët e sekta apo feve të ndryshme mund ta kenë e pazbuluar kjo. Dikush pyet. Po, për çfarë do hym? Po, pikërisht pra, dikush pyet, thotë. Kjo është arsyeja. Çfarë më ndihmon mua për të bërë këtë? Pra, pse duhet ta bëj unë këtë? Për cilën arsye? Dhe atë do thosha, sepse njerëzit tek mua vinë dhe duan që të bëjnë këtë eksperiencë për të parë për shembull një qesharak, ishte të di se çka kam qenë unë me vjerrën time në jetët e shkuara, se nuk shkoj unë sot. Tani më fani, a ka profesionalizëm këtu? Po. Dhe domethënë nuk këto nuk janë tema për të bë, domethënë për kuriozitet, apo hajde të është tjetër zonja Sabi, është tjetër zoti Kadri, janë të tjerë në tjetër aspekt. E kuptoj, në tjetër. Por njerëzit e zakonshëm, ju të dy hajdeni dhe do ju fusu në këtë gjendje. Po ja morët vesh, ç'a do dalë nga kjo? Ja, dakor. Duhet ta bëjmë me kamera nëse e bëjmë një gjë të tillë. Po, duhet ta bëjmë me kamerë. Të filmuar e sigurt. Nuk kemi kamera, nuk lejohet. Nuk lejohet me kamerë. Nuk lejohet. Po se s'do na besojnë, por ky është problemi. Shikoj, një pyetje. Pra, jo, ju do dalësh do tregosh rrëfimet e tua, po. Ah, pra, domethën ne rrëfejm gjëra tek ty të cilat ndoshta janë shumë personale. Në gjendje transi. Po, në gjendje transi. Po, zonja Sabie do të ndryshojë. Mund të jenë atëherë. Po, përfundoje Fleura dhe direkt zonja Sabie dhe pastaj në fund ta mbyllim me Nadirin. Po, atëherë ju do vini dhe do shikoni, po nuk e dim akoma shkencërisht nëse është krijesë e imagjinatës tuaj, është e vërtet apo është një kujtesë gjenetike. Pra këtu jemi në këtë pjesë. Pra, ne edhe në shkollë që mësonim, dhe unë kam hyrë vetë në këtë gjendje e para, për para 150 vetave që ishim në klasë, dhe e kam përjetuar. Ndërkohë që unë e përjetonte, isha në luftën e dytë botërore, në kamp përqëndrimi, e përjetonte edhe një shoqe në bankën e parë. Fleura është shumë interesante, absolutisht shumë interesante, dhe sinqerisht do duaj që ta provoj një gjë të tillë. Dhe që nga ishë interesante sa për ta zgjeruar dhe më shumë, po e kemi të pamundur, mbase një moment tjetër, pasi ta kemi provuar që të dy këtë eksperiencë. Dhe provojnë ju, po për fan, po jo, sepse po shtohen shumë njerëzit që duan nga kurioziteti dhe kjo ka hyrë si trend tani. Po ky trend duhet të kanalizohet. Qartë, okej, shumë, po nuk ri do të pa e thënë këtë pjesë. Zoja Sabie, shumë shpejt ju lutem se na ka mbaruar koha dhe kemi të pamundur që ta mbajmë gjatë. Unë e kam nga përvoja. Sepse unë e kam dhuntin nga Zoti, si që ta doktoresha, ajo është hipnotizim, është si eksperiment. Kurse unë e kam dhuntin, unë në përmjet oficerit, shpirtit rinjallur, përjetoj botën e përtejme, unë e shofë parajsen, unë e shofë gjenemin ose gjenetin, unë i shofë njëtën e përdiqme dhe kam dryshim, kjo botë me botën tjetër, shpirti nuk vdesë, por rinjallën. Po këto e keni të vazhdushme? Po. Pra edhe në ndjesë që po ju pyes kaq drejt për drejt, po edhe në këto momente që ju jeni duke komunikuar me ne, ju shihni një botë tjetër rreth rrotull vetes? Normal, unë tash kur jam duke bisedua, unë jam e frymëzuar për diçka tjetër. Qartë.
E çuditshme. Ne tham që është shumë temë interesante, kërkon shumë kohë, po Nadir, për ta mbyllur, të lutem, ndoshta një përmbledhje, një koment. Po, shumë e shkurtër. Atëherë, e para njëri duhet ndihmoj edhe Florën se përsëri të dyja më shaq publiku duhet të kuptojë disa gjëra. Pse kjo? Sepse është argument me të vërtet shumë i veçantë. Edhe delikat. Po, thashë në fillim që kam me qindra njerëz që kam selekcionuar gjatë viteve në kërkime të këtyre fenomeneve. Një gjë është e rëndësishme. Ne fal këtij shpirti apo energjie, quaj si të duash, ne jetojmë fal këtij shpirti. Në momentin ai kur ai shkëputet, i trupi ynë është asgjë. Kështu që përqendrimi ynë duhet të jetë pikërisht në atë. Dhe tjetra është që këto janë fenomene që ndodhin. Duam apo nuk duam ne, apo ata që mund të shkruajnë pas këtij emisioni komente, disa i shkruajnë dhe kështu, pa e menduar, disa komente, duhet të dinë që këto ndodhin. Nuk u ndodhin natyre, ose u ndodhin ndryshe, por ndodhin dhe kaq. Nuk dim të japim një shpjegim, mundohemi të japim një shpjegim. Por janë fakt që ndodhin. Por un kam njerëz të seleksionuar nga këta që thash më përpara, që un në librin e parë që kam shkruar Ari the Princesha e ëndrave, është një profetizim që po vazhdon akoma të vërtetohen. Dhe kam akoma të tjera që janë që do ndodhin në vijim dhe më vjen kam frikë ndonjëherë se si këto mund të gjenden këto profetizime ose mund të parashikohen para se njeriu të para se të ndodhin. Kur ne jemi njerëz racional dhe shikojmë gjërat me shumë megjithatë mistikja gjithmonë nga na intrigon, gjithmonë ka kuriozitet, prandaj dhe është mistike. Ne ju falenderojmë shumë që ju kishim në këtë diskutim tonën. Nadir, do kemi shumë dëshirë ta shohim pse jo dokumentarin edhe punën tuaj. Patjetër, dhe urojmë ta zgjerojmë edhe më shumë bas edhe me disa përfaqësuese dhe klerik fetar. Kanë edhe ata shpjegimet e tyre, duan të jenë pjesë besoj edhe e këtij diskutimi. Faleminderit shumë zotin Nadir. Patjetër. Fleura na prit. Po, faleminderit Fleura, edhe zonja Sabie, po edhe zoti Haxhi që ndau me ne eksperiencën e tij dhe historinë e tij. E jashtëzakonshme, padyshim. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, ndryshojmë tërësisht temë. Flasim fakt për zhvillime brenda shtëpisë Big Brother.